Prodhuesit e birës shqiptare shprehen të shqetësuar për efektet fatale që do të sillte për industrinë vendase rritja e akcizës së birës. Përfaqësuesi i shoqatës së birës Stefan Pinguli paralajmëroi në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese falimentimin e këtij sektori, ku në total sipas tij janë investuar 100 milion euro. Nuk bëjmë shaka, po ju themi që të rrisësh 150 lek për litër prodhimit të birës, domethënë të rrisësh edhe 15% deri në 20% të vlerës së saj të çmimit. Gjë që importi do ta merrte fort të dorë, gjë që e ka marrë deri më sot, se ka mbi 50% të tregut të birrës dhe çmimet e tyre janë afërsisht barabarta me ne. Dhe është e çuditshme që në këtë moment neve na vihet një taks për 150 lekësh plus për litër birrë dhe harrojmë që ne do zhdukemi në mënyrë fatale. Dhe nuk është shaka kjo, por është shumë serioze. Një tjetër shqetësim për prodhuesit e birës në vend është dhe tarifa për pullën, ku bizneset në vend i paguajnë koncesionarit 22 euro për 1000 pulla, ndërkohë që në Bashkimin Evropian paguajnë 3 euro për 1000 pulla. Biznesi i birës kërkon heqjen e kontratës me shoqërinë Sipska, pasi sipas tyre kjo pullë rëndon kostot e biznesit. Tashi me që po mbyllet kontrata, ju lutem shumë të influencojmë që ta heqim kontratën me shoqërinë Sipska. Sepse çmimi i pullës po birrës po pullës fiskale është me çmimin e birrës që pagon aksisën e birrës që pagon Gjermania për birrë. Më jurojmë shumë, nëse doni ta mbani si pullë, gjë që unë do këshilloja si bistes ta heqim se vetëm vendi jone ka si pullë. Unë mendoj që duhet ta provojmë në vend, duhet të ketë një çmim minimalisht 10 fish më i vogël se ky që është. Në 90, bizneset shqiptare të tregtimit të madhrave të akcizës kanë paguar rreth 60 milion euro më shumë në raport me vendet e rajonit dhe Europës për shkak të tarifës së lartë të koncesionit të pullave fiskale.